në masën jo të mjaftueshme kështu, por në elementet mund të bëj përdor opozita diçka, si hipotetike, si të mundsi, po si të vërteta nuk janë as për opozitën as për opinionin. Zotë, ju jeni tash deputet i partisë për shtet. Tash duhet që sfidoj me pyetje, qoftë edhe me deklarimet e opozitës, sepse son flas po vet vendosja ato se ju e dini çka vet vendosja. Jeni medium tash më një traditë sadopak që ndoshta mund të më thon, po e keni një traditë që hulumtimin dhe analizën do t'ja bëjmë gjarjeve dhe situatave, edhe personave, edhe deklarimeve, si janë publike, po në këtë rast për flasme për qëndrim të Shteteve të Bashkuara, nuk ka dikush në Kosovë që e ka lëkund në qëndrim, po flasë për faktor politik, raporti me Shtetet e Bashkuara, që di vije radha salit ose vetëvendosjes ndroj qëndrim maraton. Kam të drejtë ju, për situatën, po nuk ka pas asë lëkundje, jo, nuk ka pas. Jo, në regull, qytetare vendosë. Vesh të kuptojnë edhe opinioni, edhe unë, në spari unë, në shta mas mjetë me thonë, që këto janë pytja dhe qëndrime që vinë për opozitës, ose dhe deklarime të pakë, minimale, sepse deklarime patja dhe sëtë, pa e përmeni une, për situatën, për persona, për përfasus jashtë vendit, për diçka, dhe mbi bazën e dyshimeve, që na kena dyshimet mjaftueshme që personi është i korruptuar ose ka përfitu. Mbi bazën e dyshimeve të opozitës nuk ndërtohet vendimet e qeverisë. Mbi bazën argumenteve po se po, po po bëjmë fjalë për qëndrimet që duhet të nxjerrë drejtësia, nëse një person, një përfasus i shtetit tonë, ku donë në vend të tretë, me interesa me përfitimin e vendit tonë, apo kudo që ka përfituar jashtë leçëm, janë do organët që nxjerrin vendimin. E keni rastin për ambasadorin? Po, sigurisht. Në këtë rast, po jo vetëm për ato, por kudo që opozita ngrej dyshimet, është një minimum. Vetëm opozita i ka ngrej dyshimet pas raportimeve, zoti Zyba. Pa ka raportu dikush? Kush ka raportu? Aja bëjmë gjenezën e problemit, kush ka raportu? Mediat. Cilat media? Slovene. A, mendova se të opozitës që janë për dëshmëri, dakord. Slovene është një medium që u do ballafaqu me një padi. Mediumi, para së gjitha, nuk është kredibil. Vështë kuptuam ndryshka. Përfasues të mediave në Kosovë, krijes, përfasimi opozitës aktuale, e ka lansu një lajmë për cilën, sot dhe sa po qëndrojmë këtu, nuk e ka argumentu me asnjë element. Do të thotë, minimumi i kujdesit paros publike duhet të ishte një kallëzim penal, një padi deri tash me minimum një element të konsumimit veprës penale. Unë nuk pëja vërditin e drejtësisë që nuk ka veprë penale. Vështë kuptuam ndryshka. Nuk pe baj, nuk pe amnistoj, nuk pe baj asa vakote. Vendosja vete ka kriju standardin. Nuk o standardin, bi akuzën, ja, vish pak, e ta shkryu standardin joni, po jo juti. Ti e futën një standard këta si kriterët vetëvendosjes. Jo, vetëvendosja e ka kriterë, personi identifikun, kuptimin me gjetuna, nuk ka vend strukturën përfasim. Momenti kur vjen një informat, që është e bazune, dhe me verdikt e drejtësis, se vej për konsumune, ose mbi bazën e konsumit, dakord, se afatet mund t'jenë edhe në përflasme për afatet, vetë vendosja e ka, qëndrim ka qenë, që ky nuk në përfason asë në shtetë, në kuptimin strukturë shtetërore në ekzekutivë, po asë në përfasim jashtë vendit. Unë për ambasadorin nuk po marë zotime që nuk është, po procedura për me shkarku dhe për me respektu kriterin që ne kemi vendos, e ka një minimum. Jo me një spekulim, po minimum është një gjetën që financiare, bazë e mirë për transakcionet, komplet transakcionet, komplet dëshime. Po atë shërbemi, banë diçka me fulë, banë diçka se përbes do të pokëtën një minimum edhe të kriterit kërë e akuzujmë dikan. Unë e pashtë atë një aktivitet bukur simbolik në kuptimin e qka po do me nërtu ka uzën opozita. Po po flasme një subjekt që është aktuali që ka po aktivitetin, për cilën simbolika ati nuk e kalzimi dhe argumentimi i letrave, por ke një simbolik, një aktivitet tërheqës, atraktiv, me një simbol të pares. Si që ka bërë vetëvendosja në opozitë? Atëherë, dhe më një kopjimi keq i diçkoj që vetëvendosja e ka posë argumentin, e ka posë bazën dhe e ka posë qëllimin për me ndryshu. Po vetëm, zote Zyba, ka argumente. Pra, ndaj zotit Berisha janë dy kallëzime penale për njërin kanisër hetimet. Prokuroria i ka... Jënë vepra penale të korupcionit mësë deklarimi pasurisë. Edhe shmongja nga tatimin është në mesin e veprave që hynë në kategorinë e krimit organizuar. Ta shaban se për sponin e ratë me full për zotin Berisha dhe për kërkan. A di pëse s'po flasë, sponin e ratë. Sepse këto vepra që kush do që mërë me cilësu, jam njëri prej shkelzve më të mëdhaj, më të shpesht, më përdeqmeri të disa për ligjeve që kanë qenë ju interes publik. I do normave, i do përkufizimeve, i do interesave tjera të pushtjetëve dhe rritash.
Ta shpesh që pespjegoj pak edhe për opinionin, për edhe për juve. Nëse dikush ka po aktivitete simbolike dhe ka bo një shkelje, kjo mund tjetë prisha një qësis publike, kjo mund tjetë vepër penale hedhja gasit, kjo mund tjetë protest me tubim me për masa masive që na kanë akuzu edhe për gjithçka, deri te tradhtia kombëtare. Mirë, po këto vepra nuk janë kategori që duhet mu ose dikan, përse cilën për këtyne, e kemi, në çka do që është konsideru për drejtësisë, që është konsumu vepra, e kemi bo drejtësin. Që në kuptonë, e kemi o kry obligimin shtetëror dhe ligjor. Vetëm, kjo është një risk i madhë institucionet në Kosovë, që ka nëse në fund drejtësia vendosë ndryshe, pra, jo, është bajtë në pozitë, një ambasador i infiltruar në... Nuk përpres me vendosë drejtësia në procesin përfundimtar. Po unë po pres që Zotit Kurti të shërbejët diçka serioze, reale, para se gjithash, me një bazë që Zotit Kurti me marë vendimi dhe qëndrimin. Qoftë edhe për këto, po jo vesh për këto, unë për lutëna për se cilin qoftë edhe për mu. Sepse nuk e ka sa ndikimin dhe përgjësin edhe për mu, po e ndi obligim edhe moral, edhe politik për cilin e kemë përgjësin, që në momente ku konsumohet një vepër e tillë, për cilin po paraqitet, tashun e malet e kisha përdor fjalën po shpifin, po çe po rezervonën ashtu në përdorim, po kjo është një krijes, një shpifje deri tashme. Mbi çet bazë, me një emërtim të një firme me tri shkronja se aja ka përfasi s'ka në Serbi dhe me transakcione që nuk o dëshmu hala, edhe në po lutna me, se përsa qenë ka e qashme, logaria dikujna, është edhe përdashme për organet drejtësis. Deklarimin e korupcion e kemë obligim qytetar, përveç edhe shtetërore, mekanizma drejtësise, sigurise, bankire, diçka. Është një zyrtar aty që e garanton, e ka një formular, se cili person publik që e deklaron edhe qëndrimin e paras, edhe transferin, edhe ndryshimet e logarive, edhe prej ardhën e tyne. Tash, mund të mos i kemë edhe si kamon milionat, po edhe po të kemë është përgjësia dikuj me kontrolu uve, shtutëm diçka. Po. Me obligim edhe banka, cëla dhe qoftë, ose shërbimi pagesa, thesari, për një transakcion, për një shërbim, ku është, kur këtë bëj me miliona, jo vishme janë shifat para prake, janë 10.000 euro, i qëndrimit kështë, shtutëm diçka. Nuk ka ndodhë mrena Kosovës. Jo, jo. Pra, transakcioni ka ndodhë jashtë Kosovës. Po, vishme, më spari, jo, bo fjallë, vishme, që këtë është e vërteta që unë e kam si argument. Me spekulimet që kanë fillu, kanë qenë me pagesat e Kosovës në raport me Rrymën. Kjo qeveri je pare, do të historiku kësajna është bazë një shpifje e personave në Kosovë që janë mendikim të një medium jo kredibil në Sloveni. Për cëllën, situata sot nuk nga ka prodhu jo efektin juridik, ligjor, pa sigurin tonë që kemë të bojmë me një medium kredibil dhe me një opozit që të pakëtën e ka qëllimin e mirë me zbarë një të pakëtën një argument ose një fakt për çka e ka përfur një situatë. Kjo situata që është ngrit kjo temë para zgjedhjeve, është në veçantë për shkak situatës zgjedhjeve atje, jo. Që ju ka dashur një subjekt edhe një personi me bon autoritet dhe spekulim atje për një medium, kjo është diçka tjetër. Dhe që raportua edhe para pak ditësh, çështja tjetër pra që ishte financuesi vetë vendosjes, po, pikërisht nga kompania, da... veç pak lutem janë 2-3 persona mi thu. Jo, në Sloveniu raportu. A Dardan Mollise, a Belar Tahiri, a jo, Sloveniu raportu. Media Slovenia raportoi para pak ditësh për këtë. Jo, ka raportuar, pra sa e kum kuptuar dhe kum pa. Po keni jeni ndër figurat pra të themi kryesor ose keni qenë edhe vetë vendosës. Pra e dini kush ka mund të financoj. Pra ideja është tek financat e televizive vetë vendosjes që ndërlidhen me Martin Berishaj. Pa nuk është e vërtet. Tash kjo është një plotësim që pja ban kësaj. Pikërisht po jo desperat. Po peçmoj pak se po ma nxjerr muni çmon një thelb kryesor në revoltë kësaj opozite. Nuk është vetë vendosja që burim ose produkt, më thëmë ma mirë, të arriturat në politikë i ka për shkak burimi financiare. Jo. E ka potencialin e vetë organizativ, që e ka dëshmu, i ka kauza temat bësht me interes nacional dhe me sinceritetin që e ka tregu pe kërë egzistojmë. Në të kundërten, burimit financiare së nabun asë në erë, kuptimin, po përdoren në funksion të subjektit për me ndryshu gjendjen, për me ndryshu pushtetin dhe si rezultat e kontributi personave i individet përfshi dhe bizneset, po vëlletin duhet të shtrije, vëlletin për të mështri duhet pare. Nuk është nëma financiare, sepse mundi dhe përkushtimi 50 kurtje, të se cili aktivist, ka qenë vullnet dhe motiv për me ndryshu gjendjen, jo interesi financiare. A kush do që spekulot, për kodo që thuhet, sepse... Por ju mund të adina ka qenë financus i fushatës dhe të vendosis? Po, vesh dhe të regoj diçka. Tash, lejmë të referona se po flasë me përgjithsi pak të shtetërore, përvesë si individ. Është subjekti, thuja se i vetëm, për një kohë ka qenë i vetëm, që i ka deklaru në afata dhe mënyrë më të regot deklarimit financiare.